Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë ndërhyrë ushtarakisht në Kosovë në vitin 1999 për ta bërë Kosovën shtet të dështuar. As nuk i kanë prirë procesit të fuqizimit të subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës pas shpalljes së pavarësisë për ta bërë Kosovën shtet të dështuar. SBA-t kanë investuar fuqishëm tani e 26 vite në Kosovë në të gjitha fushat. Të thuash që dialogu strategjik ka dështuar për shkak të këmbgulësisë së Zotit Kurti për rende legje demokraci, në rastin kështu thënë më zbutje është qesharake, po në fakt, kur e thot një njeri me peshë politike, është e turpshme. Vetë Zoti Kurti po i ik prokurorisë tani e disa muaj. Shumica e ministrave të tij, nëse nuk kanë akt akuz, janë nënhetime. Zoti Kurti dhe klasa politike, përkatësisht grupi politik të cilin ai e drejton, e kanë shkelur në mënyrë serike dhe me vetdije të plotë Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Çfarë rendi dhe ligji, për çfarë demokracie po flet Zoti Kurti, i cili tani e 5 vite prej se është në udhëheqje të qeverisë, ka kërkuar nënshtrim nga mediat, nënshtrim nga opozita, nënshtrim nga sektori privat, nënshtrim nga sindikatat. Është e turpshme që një njeri me peshë politike të deklarohet në atë formë. Pezullimi i dialogut strategjik është vetëm formalizimi i një raporti shumë të ftohtë mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës tani e 5 vite, po shihet edhe nga vizita në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përjashto pritjet protokolare të cilat bëhen për qindra udhëhec botror, Kosova nuk pati takim bilateral të nivelit të lartë. Tani e 5 vite nuk kemi pas vizitë të nivelit të lartë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dialogu strategjik është një nga instrumentet që SBA-t përdorin për të ndërtuar raporte me vendet anë kënd botës. Dhe pezullimi i një procesi të tillë përtej dëmit në fushën politike, diplomatike, po edhe ekonomike, i shkakton Kosovës edhe një dëm të madh reputacional në arenën ndërkombëtare, sepse qartazi Kosova shihet si pala e papërgjegjshme në mënyrën se si i ndërton raportet me aleatët. Po në fakt, ndonse shumë lajm i rënd, kjo nuk do duhet të përbënte befasi. Kosova sot është nën sanksione edhe nga Bashkimi Evropian, është në raporte të ftohta me Shqipërinë dhe Zoti Kurti suksesshëm ka arritur të përçojë substancën shqiptare në Ballkan me ndërhyrjet e tij të papërgjegjshme në Maqedoninë e Veriut, në Luginën e Preshevës, në Maltëzi e kështu me radhë.